Faleminderit zonja kryetare, në fakt do si rregull do duhet ta kishim shmangur, do duhet ta kishim shmangur. Po po, patjetër kërkoj dhe falje un ku ka reflektim nga kryetaria e kuvendit pa diskutim që ka reflektim dhe nga ana jon. Po pra po. A ka mundsi ta mbyllësh gojën ti tani? Mbyll gojën aty tani. Gojën aty na. Ju lutem, na ta mënerva çimxhes. Do duhet ta kishim shmangur gjithë këtë debat, nëse respektohet rregulloria e kuvendit, s'ka nevojë as për sharje, as për ngritje toni, mjafton të zbatohet rregulloria, ajo që ne kërkuam nuk është as më shumë dhe as më pak ajo që na jep kushtetuta dhe rregulloria. Zonja kryetare javën e shkuar pas një kërkese të refuzuar në mënyrë po të arbitrare nga ana juaj, që kryeministri të vinte dhe të jepte shpjegime për dyshimet e përfshirjes të vllajt tij në laboratorin e Xibrakës, pas një emisioni investigativ në një nga mediat shtetërore, rezulton tashmë e provuar dhe e pranuar nga vetë kryeministri Edi Rama, që ka tentuar të ushtroj presion ndaj gazetarve që kanë kryer investigimin në median shtetërore Raj 3. Kjo çështje ka marrë vëmendje pa dyshim të komisioneve përgjegjëse në Senatin Italian, në komisionin përgjegjës për mbikëqyrjen e Rajit, cilën e kanë konsideruar telefonatën e kryeministrit Edi Rama ndaj drejtorit të Raj 3 si një ndërhyrje të papërshtatshme në lirinë e medias. Vetë kryeministri në disa dalje publike ka pranuar telefonatën me drejtorin e Rajit, duke shpjeguar që ka qenë duke mbrojtur sekretarin e vet të përgjithshëm, atë që Raj 3 e konsideronte si avokatin e trafikantëve të drogës, por sigurisht e gjithë vëmendja e kthyer te Angela Gaci bëhej për të fshehur diçka thelpsore në investigimin e Rajit që kishte të bënte me dyshimin sipas dokumentave të prokurisë dhe dokumentave gjyqësore të vllajt të kryeministrit në trafikun ndërkombëtar të laboratorit të parë dhe më të madh në Ballkan të kokainës, laboratorit të Xibrakës. Pa dyshim që ndërsa çështja e parë tashmë trajtohet nga institucionet e drejtësisë, dhe ne inkurajojmë drejtësin të hetoj në mënyrë të pavarur dhe profesionale dhe gjithanshme këtë çështje, kryeministri do duhet shpjegonte arsyet që e kanë detyruar ta trajtojë median shtetërore italiane një lloj siç trajtoi në rastin e denoncimit par mediat në Shqipëri, ku siç raportojnë vetë gazetarë profesionist dhe media, nuk la redaksi të televizioneve kombëtare apo televizioneve tjera pa i telefonuar personalisht që të mos jepnin denoncimin ndaj vllajt të tij. Por në rastin konkret, kjo jo thjesht cënon, pra ndërhyrja me telefonat ndaj drejtorit të Rajit, jo thjesht cënon lirin e medias, por nga ana tjetër dëmton imazhin e Shqipërisë në arenën ndërkombëtare. Një kryeministër i një vendi kandidat për në Bashkimin Evropian, kryeministri i një vendi antar të NATO-s, që i lejon vetes, guxon të marrë në telefon për të intimiduar drejtorin e televizionit shtetëror italian, pa dyshim që kjo kalon për masat e thjesht dënimit të lirisë medias, cënon interesin publik të Shqipërisë, cënon të ardhmen europiane të vendit, sepse një nga shtyllat që ne do duhet përmbushim në kuadër të rrugtimit ton për Bashkimin Evropian, është pa dyshim edhe liria e medias. Në këtë kuadër, kemi kërkuar që kryeministri të jap shpjegime të plota në kuvendin e Shqipërisë mbi arsyet dhe përmbajtjen e telefonatës me një nga drejtuesit kryesor të televizionit shtetëror Raj 3. Kjo ka absolutisht të bëjë me veprimtarinë e tij si kryeministër, sepse Edi Rama nuk e ka telefonuar drejtorin e Rajit si piktor.
Pra piktori Edi Rama telefonoi drejtorin e Rajt për t'i dhënë mend se çfarë do duhet bënte me televizionin. Jo. E ka telefonuar drejtorin e Rajt në cilësinë e tij si kryeministër i Republikës së Shqipërisë. Dhe në këtë rast kjo ka të bëjë me veprimtarinë shtetërore të tij si kryeministër i Republikës së Shqipërisë. Dhe do të ishte në nderin tuaj zonja kryetare që të respektonit kushtetutën dhe rregulloren e parlamentit, ta përfshinit në rendin e ditës interpelancën e kërkuar nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike dhe sigurisht i lini turpin e të sjellurit si frikacak vetëm kryeministrit dhe jo mazhorancës socialiste, sepse kolegët edhe nga krau i kundërt i joni, pra nga krau i deputetëve të Partisë Socialiste, ka kolegë që nuk kanë asnjë arsye për të turpëruar as nga fakti që kryeministri është fikracak, po mbi gjitha as nga përmbajtja e atij investigimi të transmetuar nga Raj 3. Kolegët, një lloj si pjesa dërmuese edhe nga krau jon, janë deputet përfaqësues të interesit publik, nuk janë këtu si zëdhënës të Edi Ramës, dhe ai nuk ka asnjë të drejtë, asnjë keq përdor në mohimin e të drejtave kushtetuese të opozitës dhe as të fshihet pas votës të tyre. Apo ka vetëm një mundësi dhe të drejtë që të fshihet dhe ne nuk e paragjykojmë në atë drejtim, nëse zbaton parimin që zbaton çdo i pandehur, që nuk flas sepse çdo gjë që do flas do të përdoret nesër në gjyq kundër meje. Nëse ka shpallur këtë parim, na e thoni dhe ne pa diskutim të rriqemi nga kërkesa për interpelancë. Por nëse kërkon të kesh përdor kryetarin e kuvendit, të kesh përdor kuvendin e Shqipërisë, thjesht dhe vetëm, sepse nuk ka gjetur alibin për të ardhur dhe për mbuluar këtë skandal në përballjen e tij në kuvend, kjo nuk na nderon, kjo nuk ju nderon ju zonja kryetare, kjo nuk nderon asnjë prej kolegëve të mazhorancës. Prandaj dhe apeli im është që të miratoni kërkesën për interpelancë, ta përfshini atë në rendite, të thrisni kryeministrin për të ardhur dhe për të dhënë shpjegime dhe për të respektuar kushtetutën dhe rregulloren e parlamentit. Dhe meqense zoti Braçe më bëri thirrje për të kërkuar ndjes për gjuhën kryetares kuvendit, po zonja kryetare, ndjes për gjuhën e përdorur, por sigurisht ju do duhet kërkoni ndjes që na vonuat një orë nga ushtrimi një drejte që na njeh rregulloria e kuvendit. Faleminderit. Faleminderit.